Në Shqipëri, drejtuesit e të dy kampeve kryesore politike u shprehën sot entuziast me rezultatet e arritura në zgjedhjet e 8 majit. Duke u referuar votave të shumta në favor që ka marrë koalicioni i djathtë i drejtuar prej tij, kryeministri Sali Berisha u shpreh se ishte një vot plebishitare nëpër krahe të reformave, ndërkohë që edhe në Tiranë, ku e djathta ka marrë 7 nga 11 njësitë bashkiake, qytetarët sipas tij zgjodhën blu në Partisë Demokratike. Nga ana e tij, kryetari i opozitës Edi Rama foli për një fitore historike, ndërsa deklaroi se rezultati i Tiranës nuk mund të përmbyset sipas tij në tavolinë. Nga Tirana e sill hollësit korrespondenti ynë Armand Mero. Të dyja kampet politike duket se kanë dalë të kënaqura me zgjedhjet e 8 majit, të paktën nisur nga deklarimet e tyre publike. Socialistët i gëzohen kontrollit të shumicës së bashkive dhe atyre më të mëdha të vendit. Demokratët diferencës së madhe të votave në rang vendi dhe marrjes së shumicës së njësive bashkiake në Tiranë. Shqiptarët i dhan aleancës për qytetarin, pra vetës tyre ta quajnë, 120.000 vota më shumë se koalicionit Fajin e Kasaliu. U përballën dy platforma, platforma Fajin e Kasaliu, platforma i parit qytetari, të parit jeni ju. Sovrani foli, kë është plebishit. Jo më pak entuziast, kryeministri u shfaq dhe për rezultatin në njësitë bashkiake në kryeqytet që si që shpreh ai u gdhi blu. 7.000 bashki u fituan nga përfaqësuesit e koalicionit për qytetarit. Tirana votoi pra për qytetarit, votoi për vetë saj. Kjo është një fitore e thellë e shkëlqyer, e pa precedent, që nga 15 vitet e fundit. I rrethuar nga 37 kandidatët e SMA-s, të cilët fituan pjesën më të madhe të bashkive, përfshirë dhe ato të qyteteve më të mëdha, kryetari socialist Edi Rama nga ana e tij, pak minuta më pas foli për një fitore historike. Ne i fituam këto zgjedhje pasi betejë thellësisht të pa barabartë, ku fuqia e popullit u provua të ishte më e madhe se stër fuqia e pushtetit frikës, paras, medias proqeveritare dhe një sistemi të tërë deformimesh të votës. Kjo fitore është për ne një fitore historike, e cila pikërisht sepse është e jashtëzakonshme, duhet na shërbejë jo vetëm si burim frymëzimi, por dhe si burim reflektimi për mënyrën se si ta përshkojmë rrugën e hapur të sardhmes. Ndërkohë për zotin Rama, rezultati me një diferencë për 10 votash nga rivali i tij Demokrat Luzim Basha mbetet ende për të zyrtarizuar. Duke akuzuar për zvaritje të procesit, ai tha se rezultati nuk do të mund të përmbyset në tavolinë. Domosdoshmëria për t'i dhënë fund një zvaritje skandaloze të procesit këtu në Tiranë, e cila sigurisht që kurrë nuk mund ta ndryshojë dot rezultatin e parë nga gjithë, po vetëm po dëmton e mund nëmtoj edhe më shumë vetë procesin. Ata që kërkuan prej meje në mënyrë të përsëritur pranimin rezultatit, duhet ta bëjnë këtë me kurajo, pas një betejë që ka mbaruar në fushën e vëzhguar nga miliona sy shqiptarësh dhe nga të gjithë sytë e përqendruar të komunitetit ndërkombëtar. Kur askush nuk mund ta përmbysë rezultatin në tavolinë përmes rrugës të qore që vetëm do fusin vendin në një tatpjet shumë të rrezikshme. Por për kryeministrin Sali Berisha procesi ankimimeve është i pashmangshëm, duke deklaruar se Partia Demokratike do t'i qëndrojë pas çdo votë të kontestuar. Megjithatë, sinjalet e shtensionimit nuk munguan nga të dy palët. Kryeministri premtoi se investimet do të vazhdojnë pa dallim në të gjithë vendin dhe për të gjithë qytetarët, ndërsa kryetari socialist Edi Rama u shpreh se qytetarët kanë dhënë një mesazh të qartë për mirëkuptim për interesat e përbashkëta, duke ofruar bashkëpunimin për realizimin e një reforme të thellë zgjedhore. Për zërin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.